Sekretari i Shtetit Blinken tha se Shtetet e Bashkuara janë krenare që e kanë mbështetur Ukrainën përballë agresionit rus. And I can tell you, uh, Mr. That... Mund t'ju them zoti President se ne qëndrojmë me forcë krajush ashtu si edhe partnerët tan. Këtë mesazh e kam dëgjuar kur isha në NATO para dy javësh. Zoti Zelenski tha se formati i këtij partneriteti ishte një çështje thëllëpsore po flasim për një aleancë dhe një marveshje serioze dy palshe, tha i duke shtuar se ishte herët për të folur në lidhje me detajet. Rusia e cila pretendon se ushtarat e saj nuk janë në teren në Ukrajinën lindore, shkaktoj shqecim të math këtë vit duke kryer sërvitje masive ushtarake pran kufirit me Ukrajinën. Rusia tha në fund të muajt kaluar se ka tërhequr forcat, por Kievi i pas tërvitjet si një shenjë të rezikshme. Jemi të vetë dishëm se Rusia ka tërhequr disa forca nga kufiri Ukrajinës, por atje vazhdojnë të mbeten forca të konsiderueshme, vuri në duke Zoti Blinken. Zoti Zelenski e konfirmoj një gjithë të tjelë. I... Shërbimi u një zbulimit njoftoj se vetëm 3500 ushtarë rusë filluan të të rriqen dhe të largohen nga teritori pushtuar i ga dishlit të krimes. Nuk shohim do një rënje tjetër. Ukrainasit kishin shpresat të mëdha për vizitën e zotit Blinken, rritjen e ndihmës ushtarake dhe mbështetjen e fortë për antarësimin e vendit në NATO. Me vizitën e tij në Ukrainë kaq herë në mandatin e tij, zoti Blinken po sinjalizon se ky vend është një përparësi e lartë e politikës së jashtme për administratën e presidentit Joe Biden.